Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të flasim për një temë mjaft të veçantë. Jemi në fakt në muajin e tetorit, një muaj shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me sensibilizimin apo me ndërgjegjësimin e shoqërisë shqiptare në raport me një sëmundje që vret gjithnjë më tepër gratë kryesisht, por është një sëmundje që shfaqet edhe tek burrat. Por njihet për tepër te gratë, pasi është kanceri i gjirit, muaj tetor është muaj ndërkombëtar për sensibilizimin e kësaj sëmundje. Një nga veçoritë e kësaj sëmundje është që sa më shpejt ta konstatosh, aq më të mëdha janë shanset për të shëruar. Do të kemi mundësi që të diskutojmë në këtë panel për këtë temë edhe me një personazh shumë të veçantë. Ajo është zonja Ina Balla, e cila e ka kaluar këtë sëmundje, fatmirësisht është shëruar dhe do të kemi mundësi që të mësojmë edhe njëherë historinë e saj, si e ka përjetuar ajo, si në aspektin fizik, ashtu dhe në aspektin psikologjik të ngjarje. Dhe me njëherë prezentoj Ina Ballën, të cilën kam kënaqësinë ta kem sonte në studio. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zonja Balla. Ndërkohë me zonjën Ina Balla janë dhe dy vajzat e saj shumë simpatike, njëra është Sara dhe njëra është Griselda. Mirëmbrëma Sara, mirëmbrëma Griselda. Po, ndërkohë në krahun tjetër ne kemi doktoreshë onkologe Alketa Pere, mirëmbrëma zonja Pere, mirë se erdhe. Si dhe Angela Peza, psikologe, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Do doja që ta nisim këtë emision pikërisht me historinë e Inës. Është një histori që në fakt në një farë mënyrë ne e kemi mësuar prej disa muajsh. Megjithatë, mund ta them edhe një herë kur ka qenë ai momenti që ju e morët vesh për sëmundjen që kishit për kancerin në gjinë? Ka qenë korriku i 2015-s. Po. Ishte, më thonë, dark, vonë. Vura vajzat në gjumë dhe po rria. Si duke të në basa thashtë vapa, nuk po me më zu si frimë dhe fillova të marë frimë. Pa dashur, që i dorëm, shikoj një si kokër. U mundova pastaj se kisha dëgjuar, por jo se kisha që i dorëm të shikoj pëse gjeja me atë kokër. U fiksova pastaj gjeri sa unë... Kjo që herë e parë që... Herë e parë, edhe ka qënë vonë, ora një natës. Edhe pastaj u fiksova në të kokë gjeri sa e gjeta, kuptova pastaj dhe atë s'kam vënë gjumë natën si. Në qatë natë nuk jeni fjetër? Së nesë në shkua të edhe mjeku, si ishte më pas? Kur unë e kuptova ishte ditë premte dhe ditë shtunë dhe djele janë pushim. Ato dy ditë i kalova me siklete kështu, ditë hane pastaj vi shkoj të bëj një eko. Shkoj për mera këtu të zënja këshillit mirë, bëj një eko, a i më thotë ke ca kiste, thotë. Nuk e në gjë shqetsuse, thotë, mund më dha disa mjekime, nëse tha nuk kalojnë, tha, mund marrësh, tha, mund vazhdojsh, tha, kontrolin, tha, më gjatë. Pastaj u ik nga aty kalova të oknologjiku, aty u lidha me doktor Artan Bodecin, që më ka ndihmuar jashmase, edhe i rash, dhe më dhe më mora me vetën, doli që, dhe më dhe më mori, bërë biopsinë, kontrolën të thaj që... Doktori fillimisht dyshoj për këta? Dyshoj, dyshoj. Që nuk bënin analizat? Po, po, po. Doktori dyshoj, se më bërë adhe ekon, edhe më thaj që... Më mori një pjesë të... Mërë për para, dëmë dhe në ratë në parë, bërë i... Mori pak kiste, dëmë dhe në kontroloj. Pas taj, u dhe tirova pas taj. Në qartë, kjo ishte një periudhë sa kohë zgjati, nga momenti nga jo e premte natën deri tek fjala e mjekut që ju tha ju keni këtë sëmundje? Unë, si që thash, kam kap përshut, më dhe nishtë edhe i muaj që kishin një përshime, mua përrimi mula për shtator. Sa në 10 shtator, erdi doktori dhe ula, dhe me thonë përrimi ula shpejt, me 11 shtator unë operova. Po para se shkojmë të operimin, si e përjetuat këtë periud, pra se si këtë pozicion mund të kenë me mira gra, jo edhe në Shqipëri, po në botë po e po, po edhe në Shqipëri, qëfar... Unë për këtë sëmundje kisha dëgjuar. Po? Por dëmëdhën e dija, e si idem, por nuk edhe kur dëmëdhën në dizja televizorin, ku e shikoja e kaloja, se nuk doja dëgjoja për... Në qatë? Se sesh për të dëgjuar, më thonë drejtën. Në faktë, gjdo njëri këshu me ndonë, ku nuk e kam më mirë, mos të dëgjori. Nuk i kam rëndë, sikë. Pasaj kur e kuptova, u interesova, sepse... Për para këti shqetësimi që ju e konstatuat vetë, ishit vizituar në njerë të mjeku për këtë qështje? Jo, me thonë drejtën asë njerë, dhe për që di
100 herë kam dashur të shkoj të kontrollojm, sigur nuk shkoja dot. Hemë sa herë tjetër, hemë sa herë tjetër, sa herë tjetër. Arriti. Kjo derisa kuptuat pastaj. Do të themi edhe më pas se çfarë ndodhi, por do doja pak me doktoreshën. Është një rast si shumë raste në Shqipëri, ëh, ku nuk jemi shumë neglizhent për shkuar tek mjeku, ndërkohë konstaton në një moment si a mund ta konstatojë edhe vetë një grua, një vajzë që mund të ketë diçka, doktoresh? Do të thoya paraprakisht që kanceri i gjirit është kanceri më i shpesh tek femrat, zë vendin e parë. Probabilisht presupozohet që një në 8 gra në moshën mbi 30 vjeç mund të preket nga kjo sëmundje. Prandaj dhe vëmendja dhe vëmendja duhet të jetë në çdo moment në drejtim të kësaj sëmundje. Shfaqet në çdo moshë. Po. Është shumë e rrallë para moshës. Në çmosh keni qenë inan? 35. 30, jo, në momentin që konstatuat 35. 35 vjeç. Është rrallë para moshës 35 vjeç. Po tani është bërë si Irma e ka pas fatin dhe po. Është mirë. Më shumë është shfaqet mbas moshës 40 vjeç, pikun e arrin në moshën 50 vjeç. Dhe gradualisht, dhe me thënë, me rritjen e moshës, për sëri incidenca bie. Është mundje që e merë originën nga gjëndra e qumshit, probabilisht nga kanalet e qumshit, nga duktuset, edhe nga këto pjesa e prodhimit të qumshit dhe nga lobulet. Kryesisht, dhe me thënë, kanceri i gjirit në 90% të rasteve është me origjin nga qelizat epiteliale, që quhet karcinoma, por mund të ketë edhe format të tjera, të cilat e marrin origjinën nga qelizat e tjera. Duke kthyer edhe një momentit, si një grua, një vajzë mund të bëhet dyshuese për veten, pa shkuar te mjeku? Çfarë shenjash mund konstaton? Kanceri i gjirit, do të thënë, është probabilisht siç e tha dhe Irma, është, domethënë, në momentin që e konstaton, në shumë traumatike. Dhe gruaja, domethënë, duhet të jetë gjatë gjithë kohës e vëmendshme për ta parandaluar këtë sëmundje. Ku konsiston parandalimi? Parandalimi ka dy faktorë. Së pari është parandalimi primar, që do të thotë, gruaja duhet të jetë e vëmendshme për shkak në rast se ka pasur një njeri në familje, nënën, tezën, hallën. Sepse probabiliteti për të zhvilluar këtë sëmundje në rast kur ke edhe një anamnezë familjare rritet, mund të shkojë deri në 20%. Gjithashtu në evitimin e faktorëve të jetesës, që do thotë duampirja, alkooli, stresi. Se gjitha këto janë alkooli dhe duhani janë faktor risku. Shkaktar kryesor, po. Mungesa aktivitetit fizik, stresi, çrregullimet hormonale. Pra këto përbëjnë atë kompleksin që quhet parandalimi primar. Edhe mënyra e ushqyerit. Dhe ushqyerja ka influencën e saj në këtë sëmundje. Pastaj është komponenti i dytë që është parandalimi sekondar, që do të thotë që në kancerin e gjirit zë aplikim më shumë se sa në kanceret e tjera. Gjiri duke qenë një organ që gruaja mund ta shofi shumë mirë para pasqyrës, duhet të ndërgjegjësohet që të paktën një herë në muaj të bëj vetë ekzaminimin e gjirit. Do kalojmë sepse meqense muaji i tetor, meqense thatë është diçka që mund të jetë e trashëgueshme, keni patur njërin në familje Nina me këtë sëmundje? Hallën. Hallën. Po. Në çmosh ishte usëmur apo u konstatua kanceri? Nëse kujtohet? 46, 47, diçka të jo. 46. Okej, do doja që të flisim pak për këtë moment të parë që tha dhe doktoresha, po edhe Ina Angela, momenti që një grua dyshon, fillon të dyshoj, në aspektin psikologjik, qëfar do të thotë për një grua?
Si moment, si e përjeton ajo? Në momentet e para që çdo femër fillon të dyshon që ka diçka që nuk shkon me trupin e saj, sigurisht dyshimet vijnë për shkak të shumë ngjarjeve që ne dëgjojmë, për shkak të fushatave sensibilizuese për sa i përket kancerit të gjirit apo sëmundjeve të gjirit, por po i përmbledh të gjitha këtu, sepse çistet janë përbohet bëhet fjalë për një sëmundje të gjirit, bëhet fjalë për tumoret që ka llojet e saja. Dhe pastaj kur diagnostikojmë kancerin, sigurisht që qelizat kanceroze janë më problematike dhe mjekësia i ka shpjeguar arsyet pse. Momentet e para që ne mendojmë për këtë gjë, mund të stepemi për të shkuar dhe për të kontrolluar te doktori. Mund të themi që është diçka e cila na shkalohet ose diçka që nuk bën pjesë tek aspektet negative, marrim kështu. Duke qenë se jina po ju drejtohem ju, i keni qenë nën e bërë disa herë, sigurisht që mund të mendosh që është një kokër, është një gjendër qumshi, është diçka që është kalimtare, ndoshta është fortuar, mund të jetë një gjendër diamore, themi shpeshherë. Nuk e mendova fare. Ti nuk e mendove sepse kishe një historik familjar. Në fakt, ju Denis pyetët pak më parë që kur do të jetë femra gati ose kur është mosha. Ne kemi një kulturë tonë mjekësore e cila na tregon që duhet bëjmë në mënyrë të vazhdueshme një kontroll për gjirin dhe një kontroll për mitrën, ashtu si çdo mashkull pas të 40-tave duhet patjetër që të kontrollojë gjendjen e tij të prostatës, pra të bëj analizat për kace. Këto janë kultura shëndetësore që ne na bëjnë të kapim problematikat dhe zanafillat që në fillesat e saj. Aspekti psikologjik ka të bëjë shumë me backgroundin që përfaqëson vetë individi. Më thënë, përveç kësajt janë edhe mundësit ekonomike të cilat e lejojnë personin që për post kulturës të ti shëndetësore, i japim mundësin për të kontroluar në mënyrë të vazhdushme, pra njerë në 6 muaj, e shu se që rekomandojnë mjekët, apo mjeku i familjes. Të gjitha këto përbëjnë ato që ne themi, a i kape në koti së mundjen tënde, përveç ndoshta së mundjeve akute, sëse ka në një moment caktuar që ndodhë në mënyrë akute dhe asë kush nuk mund tjetë përgjegjës për këtë gjë. Dhe thoja që faza e parë në cilët një person përbalet me diçka dyshuse është mohimi. Ti kërkon që ta mohon. Mos ta pranosh. Mos ta pranosh. Është një kategori e vogël, ashtu si kur se Ina tha, o bëbo, unë mund t'i ngjaj hallës në këtë pikpamje, por faza e parë është mohimi. Edhe ajo që ke, dhe më thënë që ti diagnostikohesh për shumull me sëmundjen e gjirit, thua ndoshta nuk është aq e rëndë. Ndoshta unë nuk jem si modelet. Ky mohim është shon vallë në një lloj neglizhence për të mos shkuar te mjeku? Patjetër që po. Kjo është një hap tjetër më i gjerë për të diskutuar, qoftë nga ana mjekësore, qoftë edhe nga ana psikologjike. Shumë psikologë të cilët qëndrojnë pranë pavionit të onkologjikut me raste të tilla, në momentin që dikush e mohon se nuk ka gjë ose që gjendja nuk është shumë agravuar, neglizhon mjekimet, neglizhon takimet me mjekun, neglizhon edhe për të marrë me veten e saj apo për të marrë qoftë edhe me familjen. Kjo lloj neglizhence, të cilat jo vetëm ky rast që ne kemi në studio, po dhe raste të tjera që janë bërë publike, për shkaqe dhe shumë të vogla siç është turpi për të shkuar tek mjeku dhe për të kontrolluar në zonën përkatëse, bëjnë që ti të neglizhosh dhe qelizat kanceroze përhapen dhe krijojnë metastaza që mund të jenë vdekje prurëse për trupin e njeriu. Fatmirësisht ne kemi një rast që është te i kaluar kjo gjë, momentet e vështira kur kaluan pastaj zonja Balla, pasi bët terapinë apo pas operacionit? Për të mbetur tek ai momenti që ju ndaluat pak më parë. Ju në shtator u operuat, çfarë ndodhi më pas? Në shtator u operova. Hoqja, do të thonë, operimi i parë ishte që unë hoqja gjoksin komplet. Vetëm pjesët, domthonë. Doli biopsia pastaj prapë, doli ishte femër. Edhe detyrova që të heqësh të gjithë gjoksin. Po. Më tha normal. Po. Doktori më tha që është në dëshirën tënde, por që të shpëtosh kokën është më e mira. Dhe më thonë se ka shumë që thonë mos i pjesë vetës, mos se mendojnë shumë gjërat ndryshme, dhe më thonë. Po. Unë nuk e mendova fare tash. Të shpëtoj kokën për vajzat edhe.
Besoj, këto momentet vështira i ke ndarë me dy fëmijët apo jo? Kanë qenë, fëmijët kanë qenë mbështetja jote kryesore? Dhe më thënë, çdo hap, çdo gjë që unë e kam bërë forcë për veten, vetëm për fëmijët. Kam ecur para, dhe më thënë, s'kam thikë kokën pas, vetëm për vajzë. Për vajzë. Nuk e di, mund të pyes Griselda që është më e madhja, si e ke përjetuar këtë moment të mamit Griselda? Rria vetëm me motrën edhe mërziteshe nga dhëma tjetër kur shija mamin që vuant. Tashi ka kaluar, je e kënaqur tani? Po. E ke ndihmuar mamin në këto momente të vështira? Po, i kam dhënë një rapër. Ta vëllësh. Po motra e vogël që është shumë simpatike dhe ajo si ty. Kjo me përkëdhel kjo. Ajo të përkëdhel. Kjo me përkëdhel dhe me thote, o të laqë jam, o të laqë. Me thote me lelet. Po, e qartë. Angela, janë dy fëmijët një farë mënyre, një forcë për këtë nën? Sigurisht, prioritet jo vetëm për femrat, po për çdo që mund të diagnostikohet me një sëmundje të cilën duhet mbajtur nën kontroll, pra në një sëmundje kronike thënë kështu për një kohë të gjatë, fëmijët janë motivi më i fortë për të luftuar edhe për të mbijetuar, e thënë kështu, për të pasur një cilësi jete mbi të gjitha. Nuk e di se si ka vijuar kalvari i gjatë për 2 vite trajtime, kimioterapi që mund të ketë pësuar zonja, ashtu sikur si i kanë rënë flokët dhe vajzat e pas kanë përjetuar pozitivisht, duke thënë që si ka mundësi që mami mund të jetë tullat se tani është prehur nga goja e Sarës, mirë që fëmijëve t'i thuhet e vërteta, që mami po përjeton një sëmundje të cilë do ketë disa ndryshime dhe në këto ndryshime dhe fëmijët jenë të përgatitur nga ana psikologjike për të vërtetat brenda familjes. Sigurisht që kjo bëhet gjithmonë me anë të mbështetjes të specialistëve përkatës, siç është mjeku, siç është psikologu në raste të tilla, për të menaxhuar më mirë situatën edhe për të menaxhuar më mirë emocionet e gjithë secilit, për të kuptuar fundja, sepse vetëm një njerëz smur gjithë familjen e thënë kështu. Po më vjen mirë që Ina sot rëfen se vajzat e saj, për post qasteve shumë trishtuare që mund kemë përjetuar, e vogla me vogla e familjes ka sjellë nota humori me ndryshimet që ka pësuar zonja. Nuk është mërzitur me mamën? Jo, Sara nuk është mërzitur fare. Tani shkon në shkollë, Sara? Në cilën klasë je? Në klasë të dytë. Në klasë të dytë, ë? Doktoresh, kthehemi tek, le të themi, pjesa parandaluese, kur duhet që një vajzë e re të nisë vizitat periodike tek mjeku? Pra, si që tham, parandalimi sekondar, ose zbulimi hershëm, ose screeningu konsiston në bërje në disa eksaminimeve, të cilat rezultojnë në kapjet e hershme të smundjes, dhe kjo e përkthyer nga ana shkencore do të thot ulje mortalitetit ose vdekshmërisë. Për këtë janë disa standarte të cilat fillojnë që nga grup moshat që duhet të skrinohen, pra të egzaminohen. Cilat janë për kancerin, për kancerin e gjirit duhet të fillojnë mbi moshën 40 vjeç. Ideale është 45 deri në 65 vjeç. Konsiston në bërjen e ekzaminimeve. Ekzaminimi kryesor për zbulimin e hershëm është mamografia. E cila bëhet një herë në vit. Në vendet e zhvilluara, kjo pjesë, domethënë, është e programuar, domethënë grua si vjen letra një herë në vit dhe ajo shkon tek mjeku kryen vizitën e radhës. Tek ne funksionon disi, po në mënyrë pak më të çorganizuar. Po kjo është për periudhën pas 40 vjeç, po para 40 vjeç, se rasti i zonjës Ballak është një rast para kësaj moshe. Ka programe dhe para kësaj moshe, po në kjo vlen për shkakun në ato që kanë pas anamnezë familjare, kanë pasur për shkakun 2-3 gra në familje me kancer gjiri. Në këto mund të fillojë ekzaminimi më shpejt. Por do të thënë problemi është sepse mamografia është ekzaminim me rreze dhe sill dëmtime. Zakonisht këto duhet të bëhen me rekomandim nga mjeku, do të thënë në raste të veçanta. Po ekzaminimi, le të themi, i thjeshtë që një vizitë e thjeshtë e mjeku duhet ta bëjë një vajzë para kësaj moshe. Po, ato doja thoja unë, për mua më e rëndësishme është vetë ekzaminimi i gjirit. Po, çdo të thotë vetë vajza duhet të vetë gruaja. Po, vetë gruaja, një herë në muaj të paktën,
Në momentin që bën dush, përpara pasqyrës, me duart si për kokës, më thëmë pjesën e gjoksit të zbuluar para pasqyrës, dhe do më thëmë shikon ndryshimet që mund të ketë njëri gjoks nga tjetri. Pastaj me njërën dorë fillon prek gjoksin, por prekja duhet jetë në mënyrë valzore, jo... Si kur i bje pianos. Kemi disa imazhe që mund t'i ilustrojnë, po? Po. Jo, sepse vetë gjëndra duke, po ta prekish në mënyrë, ta shtypish nga të dyja krat, vetë është gjëndër dhe t'je përshtypin si kur ka masë. Faktikisht duhet prekur në mënyrë të but, nga sipër, duke rrethuar gjithë pjesën e gjoksit. Kjo duhet bërë njërë në muaj. Në rase nuk e bën vetë, mund t'a bësh për shumë të mjeku i familjes, ose të dikush... Ka dhe metoda të tjera tani që janë disa aparatura me rreze infra të kuqe që mund të shikojnë dhe ndryshimet, më thëmë, pa shku të mjeku. Pa akoma në Shqipëri nuk kanë hyrë plotësisht këto... Doktore, thuhet që kjo është një sëmundje, le themi, e botës perëndimore edhe mënyrës se si jetohet në perëndim. Çfarë nuk kuptohet me këtë? Po... Cilët janë faktorët që kanë... Kanë bërë që të shtohet numri i kancerit të gjithë? Ka vënde me incidencë më të lartë, me thënë me sëmundshmëri më të lartë. Shqipëria faktikisht ka qenë vënd me incidencë të ullët, përshkak sepse dhe grup mosha e vajzave është me re në krasim me vëndet përëndimore, por edhe ne gradualisht po futemi në vëndet me incidencë të lartë. Statistikisht, numri rasteve të reja vazhdojnë të jetë në rritje. Edhe pak për të shqetësuar është se ka filluar pak të shfaqet në mosha më të reja. Dhe më thënë, edhe numri rasteve në mosh të re... Në 20 vjeç, po, në kuptoni me mosh të re. është në rritje, po, në 20 vjeç. Për cilët faktorë përveç atyre gjenetik, kë do të konstatonit ju? Po, ndryshimet hormonale, keq ushqyerja... është një teori që ndodhi dhe ndryshime gjenetike, por nuk janë... Në më thënë, faktorët etiologik akoma nuk i atribojnë një faktori. Nuk janë definitiv. Nuk janë... Po, do duaj që me që jemi këtu, të ndishim një material që ne kemi përgatitur dhe që fletë pikrisht edhe për muajnë e tetorit, që është muaj ndërgjësimit kundër kancerit të gjirit. Ndjekim materialin dhe pas rikthehemi në studio. Muaj tetor është muaj i sensibilizimit kundër kancerit të gjirit. Ky muaj është cilësuar si i tillë, me qëllim që gratë të jenë më të vetëdijshme kundrejt kësaj patologjie malinje, që ta vërejnë atë në fazë sa më të hershme. Diagnostikimi në fazë të hershme është një nga pikat më të forta lidhur me këtë patologji kanceroze. Në qoftë se do t'i referohemi statistikave, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 1 në 8 gra konstatohet që ka kancer gjiri. Përsa i përket vdekshmërisë, nga llojet e tumoreve është kanceri i parë me vdekshmërinë më të lartë. Për këtë arsye, do të përpiqemi t'ju sjellim disa shenja që japin sinjale nëse keni apo jo kancer gjiri. Një grua duhet i drejtohet më një herë mjekut nëse vëren shenja anormale. Zmadhim ose forcim i gjirit, gjë që nuk është normale në jetën e saj të përditshme. Zakonisht shumë gra para menstruacioneve kanë gjoks të fortë dhe të dhimbshëm, por kjo është normale. Gjëndrat ose kokrat në gji ose në nësqetull duhet të jenë një sinjal alarmi për të shkuar tek mjeku onkolog. Skuqje, maisje, ëntje në gji apo rreth tyre është një tjetër shenjë që duhet ju shqetësoj. Rrudhosje apo gropuzim i lëkurës së gjirit. Kur shiheni në pasqyrë, nëse njëri gji është më i ulët se tjetri në mënyrë të pazakontë, duhet ju bëj që të shkoni dhe të ekzaminoni tek mjeku. Tërheqja nga brenda e thithave të gjirit ose rrjedhje lëngu apo gjaku prej tyre. Të gjitha sa tham më lart janë disa sinjale alarmi të cilat duhet ju bëjnë të shqetësoheni dhe t'i drejtoheni mjekut onkolog. Një theks shumë i veçantë i vihet edhe vetë kontrollit të gjirit. Çdo grua duhet të bëj kontrollin e gjirit të saj përpara dhe pas ciklit mujor. Ai zgjat vetëm pak minuta, por është një nga arsyet e forta të diagnostikimit të hershëm dhe të shpëtimit të jetëve. Dy mënyra të tjera ekzaminimi janë ekoja e gjirit dhe mamografia. Ekoja e gjirit mund të kryhet në një moshë të re, ndërsa mamografia rekomandohet
pas moshës 20-45 vjeçare. Të dyja këto lloj ekzaminimesh kanë qëllime të ndryshme, por bëjnë një zbulim të përbashkët. Zakonisht, mjekët onkolog, në rast dyshimi, këshillojnë që të kryen të dyja ekzaminimet, ekoja e gjirit dhe mamografia. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt, pasi kemi ndjekur një material që flet edhe për muajin e tetorit. Doktoresha do të na flasë më tepër, por kthehemi edhe një herë me zonjën Balla për të vijuar historinë e saj në momentin që ju zhvilloni të kimioterapi. Pas operacionit keni zhvilluar kimioterapi, sa seanca kanë qenë ato? 6 seanca. 6 seanca. Si ndiheshit? Kishit besim se do t'ja hidhnit kësaj sëmundje? Me veten, çfar mendoni? Është dikam dhënë kurajo vetes për t'ja dalë, sa dha do terapi më dhënë për se janë dhe lakë. Se javin dhe shqetsime dhe veta, por nuk i kam mendu fare më t'kejtë. Pate probleme në fizikun tënë gjatë kohës, qëfar probleme është më shumë kishit? Kam pasë, vëzhe, dhe me thonë, ndje e këputje. Dhe të ruazat e këtë bardha i kam pasë probleme. Pasë i bëtë 6 seancat, qëfar ndodhe më tej? Unë bëra 3 seancat e para. Dhe 3 seancat e para e cënë mirë. Në seancën e 4, dhe me thonë, fillova të përdor liverajt, dhe me thonë është për mëlqin. Me thonë, doktoresha, dhe thonë që nuk lejon të bëja terapinë e 4, sepse i për të shqetsime. Të mëlqia. Pra, ka efekte ansore. Normalë që janë me efekte ansore. Dhe unë nuk vënova me terapinë e 4, dhe me thonë gati 3 muaj. Më dollën flokët dhe si thush u ratova me atë. Edhe se liverajti nuk po jipte efektin. Dhe më përdora dhe një iletë që të për nuk jam bajnë mëndemrin. Edhe pastaj gjëri sa unë qetsova, unë normalizova dhe fillova terapinë e 4. Si duket ndikoj kjo koha shkputja, goxha e terapisë. Edhe kërë unë bëra terapinë e 4, sepse këto janë 3 seancat e para, janë pak më ndryshet. 3 seancat dhe dyta ishin më të vështira. Edhe aty dhe me thani jam smurë, kur i thani. Është ajo që unë kërkova ndihmë pas të. E që aty nuk kishit mundësi asë televizin fare? Fare. Dhe me thani, dy javë po të thuish unë... E qartë. Qëfar thonin mjekët? Është diçka që ishe normale kjo situatë? Unë dhe me thani, bëra terapinë, erdha në shtëpi. Edhe shkonte mi kesha... Fliste me doktoreshin që këtë atë si t'ja bëj, si mos se më filloj dhe temperatura. Edhe në atë moment në terapinë e 4 unë është 10 kile. Unë bë pesh për 2 javë. Edhe më krijoj myk nga brënda, sikle temperaturë. Suqoja fare, as uj nuk i pijet do të. Më dhe një shqecim... Shumë të malë. Doktoresh, qëfar përjeton trupi në këtë moment, kur është në fazën e kimioterapisë? Unë të atë flisë jam shumë për trajtimin. Po, për të këtu jemi, po, në përgjësi, po. Trajtimi, do më thëmë, fillon që në momentin e vënjes të diagnozës. Diagnoza, si që thamë, do më thëmë, konsiston në diagnozë imazherike. Po. Ku plotësojt me ekzaminimet eko, mamografi, skaner, dhe që merën si, në më thënë, ajo që vendosë diagnozën përfundimtare është diagnoza histopatologike. Tashmë ne i kemi të gjitha mundësit që të vendosim diagnozën, jo si kurse tha Hirma që duhet të heqim njerë masën, pastaj të ashtu, po në më thënë, momentin kër nga ana imazherike dyshimi është 100% që shkon drejt smundjes malinje, sot mund të realizohet biopsia në përmjet një shiringe në formë pistolete, e cila është një ekzaminim mjaft i sigurt në vendosjen e diagnozës. Jo vetëm të diagnozës histopatologike, por edhe të profilit biomolekular. Kjo bëhet në të gjitha spitalet tona? Bëhet në spitalin onkologik. Dhe në spitalet private. Në spitalet private, po? Sigurisht se ato janë pararojtë. Dhe bas vendosjes të diagnozës histopatologike, shumë e rëndësishme është edhe vendosja e diagnozës molekulare, që do të thotë, i gjithë materiali futet në një proces analizimi molekular, për arsye sepse kancer e gjithë është një smundje mjaft komplekse.
Në vetvete, do me thënë, nga ana biomolekulare, është ndahet në shumë nën tipe. Okej, okay, që mos ta bëjmë shumë po, teknike, sepse ka vështirë publiku për ta. Jo, ideja është që, jo, dua të dalë te kjo që asnjëherë, do me thënë, për para fillimit të trajtimit, nuk duhet të konsultohesh vetëm me një mjek. Në qartë. Trajtimi duhet jetë multidisciplinar. Uh-huh. Do me thënë, në qoftë se nuk qendra nuk realizon dot këtë lloj trajtimi që i themi ne MDT ose multidisciplinar treatment, shpeshherë mund të bëhesh dhe objekt abuzivizmi. Po në çkuptim se kjo që nga e rëndësishme për ta. Që do thot. Po. Në momentin që për shumë marrim shembullin e Irmës, në rast të tumorit azem është më pak se 1 cm, mund t'i ofrohet një trajtim që është me ruajtjen e gjirit. Po. Ndërkohë doktorja ka sqaruar që mund ta bësh edhe kështu. Po. Në moment gruaja është shumë traumatike dhe kërkon heqjen e gjirit. Po. Po më pas kur e shikon veten pasi ka mbaruar trajtimin, që gjirin e ka hequr, thot po si se ruajta gjirin. Në qartë, është çështje edhe psikologjike po, më pas. Po. Në moment është traumë. Domethënë dhe mendon ta heq gjirin, të shpëtoi, por në një fazë të dytë kujtohesh që po thoni që duhet të marr këshilla nga disa mjek për ta kuptuar më qartë, pra nuk është një mendim që është shumë e rëndësishme në këtë smundje është multidisciplinariteti. Po si ta bëj qytetari këtë se ta shpjegojmë pak tani ku të shkoj te disa klinika, si jo, mund ta. Jo, kjo realizohet vetëm në qendra, domethënë, ku ka unitë. Ne kemi filluar ta krijojmë të breast unit në spitalin ton, ku duhet jetë që në fillim, për para fillimit të trajtimit, jo vetëm kontakti me kirurgu, por dhe me onkologun, dhe me mjekun e rrezatimit, dhe me mjekun që bën biopsin. Pra 5 mjek duhet jetë ekipi që duhet meret, po? Jo më lakë se sot ishte një prisja një përgjigje skaneri, ndërkohë pacienti e kishte nisur në Itali, tha shumë pse nuk ma solle përgjigjen, jo tha nuk ta jap përgjigje, tha sepse në Itali duhet ta shohin 5 mjek, tha nuk mund ta japi përgjigjen vetëm një person. Në qartë, është një praktikë që ndiqet gjërësisht jashtë, po thonë. Praktikisht në jashtë nuk mundet, dhe me thonë që një grua të kontaktoj me njëri dhe të filloj trajtimin direkt. Do. Duhet të kontaktoj të paktën me 3-4 mjek. Edhe me psikologu, do. Dhe me njerëz, domethënë të infermierët, njerëz të dedikuar, domethënë vetëm për këtë smundje. Po. Në rastin tuaj, Ina, nuk ka ndodhur. Kjo ju menjëherë keni vendosur që ta hiqni gjirin apo jo? Këtë jo, sapo. Unë apo ishte konsulta ajo vendimi i mjekut. Po. Unë bëra, domethënë bëra ekon. Po. Bëra mamografin që më doli. Edhe aty te po bëra mamografin më pyetja i tha qa moshe ke për moshën, për këta aty, më dhej me doktorët, po ta vendosën. Dhe ata vendosën që ta ishtë një për gjokësën? Dhe me thonë, unë operimi parë ishte, unë nuk e huqa një gjokësën, mori pjesët. Doli femërore dhe u vendosë që ta ishtë një gjokësën? Ajo, se unë nuk ja kam lejden fërë, dhe ta që Liza dole me ishte atë laboratori, që ke, dhe me thonë, ke laboratori, atë da me atë kam furër, dhe me thonë. Edhe unë nuk e mendova gjatë në thënë drejtën. Po. Mendova thjesht. Po sot e mendon që ndoshta mund ishte mund u nxituat ose u nxitua ekipin atko? Fare. Fare, nuk e mendon asgjë. Jam pishmand domethënë, rëndësi ka që unë jam mirë. Jam mirë, okay. Kjo është rëndësishme. Se mendoj gjatë. Jo, ideja është këtu. Denisa nuk duam ta ideja është sepse në rast se ne domethënë trajtimi kirurgjikal ka disa degë. E para, domethënë, ajo më e vjetra që është bërë edhe para 100 vjetësh është mastektomia, domethënë heqja totale e gjirit bashkë me limfonodulat e sqetullës. Por tani kanë ndryshuar trajtimet e reja, që do të thotë, domethënë rezeksione të tumorit me ruajtje të gjirit. Po. Që do thotë kuadranti, që vetëm një kuadrant i gjirit ose heqet pjesa e tumorit në kufi të gjerë me heqjen e sqetullës. Këto trajtime kanë hyrë gjërësisht. Por problemi që ndron që me këto trajtime konservative, risku i recidivës lokale, pra i shfaqjes në i rikthimit, po në vendin e heqjes, është pak më i lartë se sa në rastin kur bën mastektomi. Në qartë. Kur bën heqje të pjesme, le të themi, të masës. Dhe në rastin kur bëjmë heqje të pjesme, jemi të detyruar, domethënë që trajtimin pasus të jetë rrezatimi i gjirit mbetës. Po, e kuptova. Domethënë është e detyrueshme në këtë rast. Në rastet kur
Okej, okay, mirë, të falenderoj doktoresh, shkojmë në publicitet dhe më pas të rikthehemi sërish për të folur për këtë temë. Të blesh makinën e ëndrave është një moment i paharrueshëm, por aksidenti është një eventualitet i paparashikueshëm. A jeni të mbrojtur nga situata të tilla? Alpsik është vetëm një telefonat larg. Me shërbimin Karuatrec mundson transportin e automjetit për ta riparuar pranë serviseve të autorizuara dhe koncesionar. Alpsik Kasko ju mbulon dëmet edhe për territorin e Kosovës pa pagesë. Ofron edhe sigurimin mini kasko. Alpsik, lider në sigurimin kasko. Thuaj që gjyshja e tij ishte aq e fortë sa që mund të bënte gjithçka. Ajo frymëzoi Mastro Lindon për detergjentin e tij legjendar shumë përdorimesh. Ai ofron një pastërti shëmbullore dhe garanton rezultate të përsosura. Sa krenare ishte gjyshja e tij. Mastro Lindo, 100%. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë. Jemi duke folur sonde në një mbrëmje të veçantë në lidhje me kancerin e gjirit, një numër gjithnjë dhe më i madh të prekurish, fatkeqësisht, por gjëja pozitive me këtë sëmundje është sa më parë të diagnostikohet, aq më të mëdha janë shanset që të kurohet tërësisht. Por jemi tek ky moment psikologjik, Angela, siç foli dhe mjekja, gruaja apo vajza pasi heq gjirin ka një moment traume psikologjike apo jo, se si është diçka, gjinjt janë pjesa më e bukur e një femre, kështu që në këtë aspekt duhet ndihet, si e kalon, si e përjeton këtë moment. Fakt është një pikë shumë kyçe kjo që sa po the Denis, që gjinjt janë një pjesë ku femra e shpalos atë feminilitetin e saj, që ndihet femër sepse ka shumë aksesor në trupin e saj që e bën unike dhe e bën në diferencë nga gjinia tjetër, pra nga mashkulli. Ne kemi një rast këtu që bëhet fjalë për një nën. Po. Ndërkohë që kemi plot raste të tjera që femrat kanë profesionin e tyre, kanë profesion të cilët u duhet me se zbën prania e gjinve. Kemi aktor, kemi këngëtar, kemi top model, kemi njerëz që performojnë edhe me anë të bukurisë të tyre fizike. Dhe kjo është realisht diçka traumatike për të. Që në fazën e mjekimit, pra që kur ti diagnostikohesh që ke një sëmundje të cilët duhet ta trajtosh për një kohë të gjatë dhe mënyra e mjekimit është me një sër metodash, me metoda të medikamenteve, me kimioterapi që sjell ndryshime fizike, psikologjike, mendore, jo vetëm tek individi, tek pacienti që e merr këtë trajtim, po edhe tek gjithë familjarët e tjerë. Kemi pastaj edhe metoda të tjera, të cilët janë mjekët ato, të cilët i përshtasin pacientit në vazhdim, domethënë se si ka reaguar. Ashtu sikur se Ina e tha, unë tre seancat e para të kimioterapisë i përballova me sukses, por tre të dytat ishin kimioterapi ose seanca të cilat kishin pasoja të tyre jo vetëm fizike, pra preknin mëlçim, preknin aspekte të tjera, por kishin edhe pasoja psikologjike. E lëmë një anë pjesën ekonomike që realisht është shumë e trishtueshme dhe të gjithë familjarët i fut në pozita shumë të vështira. Domethënë, ia mbishton stresin familjeve të tilla, sepse seancat dhe kurimi i tillë ka kosto shumë të lartë ekonomike. Mjekët të paktën si duhet funksionojnë, nuk e di nëse zonja mund të doktoresha, pra mund të ndihmojnë në këtë pjesë. Ka raste që edhe nuk ja thon dot diagnozën pacientit. Është e vështirë për shkak të personalitetit që ato përfaqësojnë, për shkak të karakterit që ato kanë, apo për shkak edhe të familjarëve, të cilët vinë dhe interesohen në mënyrë intensive për pacientin që kanë sjell, u duhet prania e psikologut apo duhet një plan pune me psikologun se si do të ketë ecurin psikoemocionale pacienti i cili ndodhet në këtë pikë. Sigurisht që jashtë apo jashtë kufijve ton, pacientët e tillë bëjnë edhe terapi familjare. Pra është një psikolog i cili merret me terapi familjare me secilin prej familjes për të treguar jo vetëm ndryshimet që pëson fizikisht,
por sigurisht edhe për të mirëpritur ndryshimet psikologjike, ndryshimet emocionale, duke i treguar atyre dhe duke i ndihmuar në një rrugë të drejtë që dhe ata ta ndihmojnë njëri tjetrin. Po. Për të thënë se vërtet ekzistojnë shumë sëmundje që kalojnë, sëmundje që janë kronike dhe sëmundje që duhen mbajtur në kontroll. Dhe mua vjen mirë që ti je ftuar rinën sot, e cila është një model frymëzimi për gjithë ato femra që aktualisht po kalojnë një situatë që Ina e kaloi para 2 vjetësh. Po. Të kesh forcën dhe të kesh kurajon për mos t'u ndar këshillave të mjekut. Përpos doktoresh që thotë duhet diagnostikohesh me disa mjek, duhet të konsultohesh me disa mjek, analizat që ti bën, planin e punës se si ato e kanë ndërtuar shërimin tënd, sigurisht që është shumë e nevojshme edhe prania e një psikologu për të orientuar dhe për të drejtuar ty nga ana emocionale. Se vetë energjia pozitive e individit shpesheri bën ato që dali për para. Nuk besoj se jemi në këto kushte, apo jo, doktoresha, që një pacient i ketë të gjitha këto komoditete. Unë vazhdoj të them që ka mungesë sensibilizimi. Kërkoj ndjesë, doktoresha. Jo, s'ka gjithë. Sepse diskutuam dhe këtë gjë. Paktën mediatik është bërë, ka vite që bërë. Sensibilizimi mediatik, okej, po ne kur e të gjëmë nga ana mediatike, na duket sikur nuk na ndodh na. Sigurisht diçka e largë, domethënë, dhe media ka një efekt sigurisht shumë të rëndësishëm dhe shumë sensibilizues, por realisht të duket sikur ndodh larg, sepse ti e shikon nëpërmjet një xhami. Në rastet kur ne kemi qendra ambulatore, si në fshatrat e thella, si në ato katundet e thella që ne kemi në gjithë Shqipërinë, sepse gjithë Shqipëria nuk është kjo Tirana këtu, që mund të dalin dhe grupe vullnetare në rrugë dhe të sensibilizojnë apo të vendosin ato fjongon edhe të t'japin një lule apo të hapen çadra, ku të shkojnë edhe femra të bëjnë mamografin falas apo të bëjnë një eko të gjirit falas. Dyshoj shumë që në përshatra ndodhë kjo gjë, dhe apo në vëndet e larkëta. Janë qëndrat komunitare dhe ambulatore të cilat japin mesazh sensibilizues në lidhje jo vetëm me sëmundjen e gjirit, po edhe me sëmundjet e tjera që përkasin individit në stina caktuar apo në moshën që ato përfaqësojnë. Te ky moment, për shembull, sa pacientë keni nga rrethet apo pafund? Të gjithë tek ju përplasen? Dhe në çfarë vinë, se edhe kjo është e rëndësishme. Shërbimi jonë është shërbim publik i specializuar për vitesh në këtë sëmundje, ku punojnë disa mik të dedikuar vetëm për këtë sëmundje. Praktikisht pacientet vinë, mund të them që me tumore të vogla, që i them ne small baby tumors, ku tumori akoma është në gjithë, më thë nuk ka kaluar në sqetull, apo të mendohet që të ketë metastazuar, mund t'i rreth më pak se 30% e rasteve. Shumica e rasteve, 70%, vinë ose lokalisht avancuara, kur tumori ka kaluar kufit e gjirit, ose në fazë metastatike, që është edhe shumë traumatike ose akoma më dramatike, sepse në këtë rast, në rast se smundja kapet në fazë metastatike, trajtimi konsiston vetëm në ruajtjen e kualitetit dhe në zgjatjen e jetës. Më thënë, në këtë rast nuk flitet për shërim. Nuk ka këthim pas. Jo, s'ka. Më thënë, është rritja mbijetesës dhe ruajtje e kualitetit. Kështu që jo, praktikisht... Jo, më pëlqeu ai përshkrimi juaj që një paciente duhet të ketë atë ekipi me 5 veta përfshirë dhe psikologin. Jemi në këto kushte, çfarë po bëjmë, doktoresh? Ne po përpiqemi, domethënë që para çdo javë po përpiqemi që t'i grumbullojmë rastet dhe përpara çdo trajtimi të bëjmë të MDT ose multidisciplinary treatment. Praktikisht, domethënë që ajo që kërkohet, dhe me thënë që futet dhe dëshira e pacientit, dhe me thënë në trajtim. Për shumë diskutimi që në rast se do të heqim gjirin ose do të arruem gjirin, praktikisht duhet të diskutohet para prakisht me pacientin, sepse ka metoda që edhe kur tumori është shumë i madh dhe ka kaluar kufit e operabilitetit, futen ka trajtime shumë të mira, që janë për para trajtimit kirurgikal, ose që e ndryshe terapi para trajtimit neoadjuvante ose para kirurgjisë, të cilat arrin të zvoglojnë tumorin dhe arrin, më thënë, në disë raste deri në shkrirje, më thënë, zhduket komplet tumori.
Edhe këto janë trajtime shumë të mira, që bota po i fut gati në 90% të rasteve. T'ju bëj një pyetje, keni bërë një analizë cilat janë zonat më të prekura, apo nuk e keni këtë analizë? Po, si zona më të prekura, jo, e kemi ne po, praktikisht. Zonat po, rurale, urbane? Jo, Elbasani, Fieri dhe Tirana janë më... Elbasani, Fieri, ka ndonjë arsye apo thjesht është po, të qytet? Po, mund të ndikoj pak ndotja e mjedisit përse në këto vëndet, Elbasanit. Po, në vëndet... Pra zonat më të ndotura kanë dhe risku po, më të madh. Po, po. Dhe më thëmë, to janë me risk më të madh. Po, para se të... Kisha diçka për të thëmë, ndoshta, Ina mund të ma aprovoj këta. Ka një moment, në momentin që ne mendojmë se mund të kemi diçka të keqe, pra që mund diagnostikohemi me smundje të gjirit, tumor, kancer, qista, direkte mendojmë dhe e lidhim me vdekjen. Dhe gjëja që na trishton më shumë kur jemi familjarë, sigurisht janë fëmijët. Unë do t'i them të gjitha grave sot që në momentin e parë që ato dyshojnë se duhet shkojnë të vizitohen tek mjeku specialist për çështjen e gjirit, sigurisht që s'është vdekja, por është të njohësh trupin tënd dhe të njihesh me veten. Nëse ka raste diagnostikimi, sigurisht që konsultat mjekësore, qoftë një mjek, qoftë 5 mjek, ashtu siç rekomandon dhe doktoresha, do të bëjnë të mundur jo vetëm një gjatësinë tënde, por mbi të gjitha dhe cilësinë e jetesës. Pra fillon nga vetja, nga efekti dhe mendimet psikologjike, pastaj dali tek përfundimi që është smundje terminale apo jo. Dhe në momentet që neve mund të arrim deri tek faza terminale të smundjes, sigurisht që ke disa hapa dhe ka disa vite për të shkuar deri atje. Jemi ne që e zgjidhim cilësinë e jetës tonë. Pikë së pari duke e patur kulturën për të vizituar tek mjeku për çdo gjë që ne na dhëm. Ashtu sikur se shkojmë te dentisti, ashtu sikur se shkojmë te patologu, sigurisht edhe kanceri qoftë i gjirit apo i mitrës, po e marr në një tjetër kontekst, ka specialistin për katës për të shkuar edhe për të konsultuar. Faleminderit, kthehemi edhe njëherë me zonin Mballa. Ju kaluat momentet e vështira dhe tani bëni një jetë normale, falë edhe një sensibilizimi që ne bëm një vit më parë, ju me sa mbaj mendu, jeni aktualisht në punë, keni diçka tuajën, çfarë punoni dhe si jetoni, pra, ka ndryshim në jetën tuaj? Unë, domethënë, kam vite. Domethënë, këto dy vajza i kam rritur, domethënë, kam shitur shumë ambulante. Po, shitse ambulante. Shitse ambulante. Edhe tani u shputat e aktivitet. Kur ish shasëmur, tani e nisa prap. Je prap. Je e kënaqur, arrin të fitosh diçka? Po, goxha. Allat bashkis nuk është të nga smurë. Jam e kënaqur sepse faljush. Po? Mora dhe leja nga bashkia. Po? Me kërkis të Sarës për lalirë. Sara është iniciatorja. Po, Sara. Po, Sara, e ndimon mamin tek vëndin kushe? Po, kur i pasë t'i ki për shkollë, vjen të mami, po sa i ki për shkollë. E qarë, në dhe Griselda po jo? Po, po. Pra kjo është një mënyrë jetese, djeshtë ndryshe të anisi, si jeton? Dhe me thënë, unë edhe kam edhe punë, dhe me thënë, buke në gojës, kur i thënë, por edhe vetë kaloj. Kaloj, ti kënë koha. Që mos të me, mos të mbaj shmendjen, mos... Unë faktë, unë të falenderoj shumë që i ke ardhur sot, sepse njëri ju dëshëron t'i haroj momentet dhe vështira, po të të pyes, i rikthesh asaj periudha, apo e ke kaluar, psikologjikisht? Ka raste që edhe e mendoj. Ka raste për shembull që kur të dëgjoj për nëj... Raste, ose si që është kjo muaj tetor për shembull? Muaj tetor për shembull, ose edhe dëgjoj një njëri që i ka... I ndodhë si punë që kalova unë dhe me ndoj, para për jafë forë se kuraj dhe ima, ja, shikoj mu. Ose kur shkoj që kam ato vizitat njërë në tre muesh, shikoj njërë në uftu, ufa atje, asë gjoj s'ka, ja, ja, ku kemi. U jep kuraj dhe tjerave. Kaloj që dhe gjoj, dhe ima zjo s'ka. Dhe thonë kjo do forë se kuraj, asë gjë tjetër. Asë gjë tjetër. Të falenderoj shumë për pranin. Ndërko, doktoresh, kjo muaj të torë, që farë si edhe veçanë në këtë fushatë sensibilizimi? Ka ndo një dhe themi vizita falas, qëfar ofrohet nga shtetit? Do thoja jo vetëm tetori, po gjithë muajt e vitit dhe vera që gratë dalin pak më të zhveshura, do më thonë t'i drejtojnë mjekut për çdo shenjë ose ndryshim që do shofin në gjoksin e tyre. Të njëjtën gjë që ka bërë dhe Hirma, në momentit që pa një ndryshim, më bëhet shumë qefi që tha të premte në ditën e hënë shkova të mjeku. Po, më se me ndova dhirë më. Më shumë se dy ditë. Tha shenjat më tërë... Êshtë rritur numëri i vizitave, pra ka një rritje të ndërgjësimit të vetë grave?
Po, po, është rritur numri vizitave, gratë janë më të ndërgjegjësuara. Po. Edhe ne nuk lodhemi shumë që t'i sqarojmë. Edhe janë shtuar ca, sa është bërë si pun gripi tani do ta marrësh me sportivitet. Jo, ne nuk lodhemi se pa ka shumë e njohin smundjen, domethënë vetëm i suportojmë për të larguar çikoraret e zgjatura, të mbarojnë punë sa më shpejt. Mhm. Ndihen mirë. Po. Kjo është. Ambienti është i ngrohtë. Në spital. Gjithsesi besoj që një staf është i përkushtuar vetëm për këtë smundje. Ka nevojë gjithsesi edhe për staf njerëzor edhe për infrastrukturë. E tani bota për shumë do po kalon drejt këtyre. Ti them edhe këto problematika, as bota një... po kalon drejt projekteve për shembull për këto smundje tumorale në moshë të re, që këto të kenë trajtime shumë të veçanta. Po. Me psikolog, do më thënë dhomat të veçanta, ndjekje të veçanta, basë edhe ne në të ardhme mund t'i realizojmë të projekte, pa. Kur shtojmë bugjetet edhe ambientet. Okay. Angela, ina është një rast, le themi e fatlume edhe për faktin se si e ka arritur ta rekuperoj, të mos mendoj shumë, po ka raste kur gratë bjen depresion për shkak të kësaj sëmundje? Sigurisht që po, është një nga diagnozat... Dhe si kurohet depresioni nga ana tjetër? Është një nga diagnozat bashkë shoqëruese në momentet e përjetimit të sëmundjes, sigurisht një sëmundje të agravuar. Një sëmundje që kalon thjesht me një operim të gjirit, por të flasim për ato që trajtohen medikamente të vazhdueshme, duhet të jenë në konsulte të vazhdueshme, duhet të bëjnë analiza çdo një muaj, çdo sa herë që mjeku ua kërkon pacienteve të tilla, efektet që jep kimioterapia, që në shumicën e rasteve mjeku nuk është se i ka përgatitur nga ana psikologjike apo t'i ketë treguar se çfarë ndodh pas kimios. Pra, kemi radioterapi, sigurisht, pastaj kemi kimioterapi, varet kush është plani që ka përgatitur mjeku dhe stafi mjekësor për të mirën dhe për shëndetin e plot të pacientit. Megjithatë, unë do të thoja dhe e rithem përsëri që në rastet ku pavionet janë të mbushura me gratë të kësaj natyre, është shumë e nevojshme prania e psikologut pikërisht për të bërë atë punë dhe për ta lehtësuar mjekun, sepse ne çdo gjë ja veshin mjekut, ndërkohë që mjeku bën dhe punën e psikologut, bën dhe punën e terapistit të familjes, bën domethënë shumë punë brenda asaj bluzës së bardhë. Realisht mjekët tanë këtu janë edhe për të përbuzuar, janë edhe heronjë për punën që bëjnë dhe në kushtet të cilat ato punojnë. Ne nuk jemi për të thënë dhe për të treguar standardet europiane, jam shumë e bindur që shumë mjekë dhe bluzat bardhë i din shumë herë më mirë se sa ne, por ato janë kushtet dhe ato janë situatat në cilat ato ndodhen. Ajo çka do dëshiroja dhe do sugjeroja, në rastet kur psikologu është mungues, mjeku të mund të orientoj nga ana psikologjike dhe të mund të përgatisi pacientin e ti se cilat do t'jenë rrugët dhe etapat ose kush janë efektet që do të shkaktoj një kimioterapi, kush janë efektet anësore që mund të japi një medikament, sepse shpesher ne kemi të bëjmë realisht me pacient që kanë një background, kanë një kulturë, kanë një shkollë që edhe mund të informohen ose mund të shkojnë për te i kësajt. Ashtu si kurse ka dhe pacient që mund të keq informohen duke klikuar shpesher në për internet. Ose mund të ketë raste për shkak që pacienti mund ta humbë durimin për shkak edhe është e kuptueshme. Ato janë si duhet jetë ky raport me mjekën ose mjekun. E gjithë sëmundja, qoftë edhe nga një grip i lehtë, jo më nga një sëmundje që përbën shumë përkushtim nga ana e kohës dhe nga gjithçka tjetër, ka efektet e saj anësore. Kalohet një episod depresiv, qoftë edhe me kohë të zgjatur, po këto ne i quajmë diagnoza bashkëshoqëruese për shkak të sëmundjes kronike që flet për një kohë të gjatë të bashkë me pacientin. Në momentin që pacienti fillon edhe përmirësohet, edhe depresioni është në reduktim edhe në ulje. Pra këto janë të bashkangjitur me njëra tjetrën. Dhe stresit, që në momentin që ti fillon dhe di që je e sëmur apo je e diagnostikuar me një sëmundje që ke dëgjuar që shpeshherë njerëzit kanë humbur jetën,
dhe ti mund të jesh njëra nga ato, stresi, ankthi, pyetja pse më zgjodhi mua, pse isha unë, kujt i kam bërë keq, nuk është e vërtetë, askush në familjen time nuk ka patur diçka të tillë, ndoshta nuk është momenti i përshtatshëm. Të gjitha këto janë që e mbysin dhe zhysin më shumë individin në këtë batak dhe pacienti pastaj refuzon edhe për të ndërgjegjësuar që realisht duhet vazhdoj mjekimin deri në etapat që i ka thënë mjeku të cilin i cili e ndjek. Zoja Ina, stresin si e ke përjetuar? Ka qenë problem për ty? Unë dhe me thënë, unë si inë dhe me thënë, duke qenë nëne vetme, duke rritur dy vajzat e vete. Po, ke patur dhe një tjetër problem për shkak të mungesës bashkëshortu, po? Duke me qëra, me halle, me probleme dhe unë si person e kam ngarkuar vetën shumë me stres. Edhe gjithmonë i thoja vetës, diçka do ndodhë, diçka do ndodhë, sepse ngarkuar vetja të e për dje që diçka. Për para se të smuresh, e? Për para se të smuresh, e thoja, zot në rruj mëndë, do thoja se stres gjdo ditë. Se pjesh vetëm këtu fëmijët, du në të rritur, me qara jo, probleme, gjëra. Stresi për mua është ndikimi kryesor, themon. Përsa i përket punës që bën, do të kërkoj, do kishet në një, le themi, lehtësi tjetër që mund t'ja kërkoni në bashkisë sërish, apo je kënaqur me këtë pushe që ke? Unë, si thonë, sa pa gjojit, mirë jam. Më paguajnë qëran, edhe kam një ambjent pune që punoj. Unë, të kemi shnetin, si po ke shnetin? Shëndetin. Shëndetin dhe puna. Beda një nuk e pasur shqetësime, nga momenti që je rekuperuar, vizitat i bërë në periodike? Unë operova që uqa gjoksin, tani në torë ka qënë, unë hoqa dhe mitrën. Sëpse me doli një kësë në vezore 10 cm. Në qërë. Edhe duke thënë që mitra ka lidhje me gjokësin. Këto janë të lidhura, nuk e di doktoresha mund da... Këto janë ndikën kryesore, po... Sfera hormonale, dhe më thënë janë. Edhe këte se me ndova shumë. O që adhe mitra. Ta shi pak më e kujdesme, se mund da në gjithë dhe... Nuk duhet t'i eqës gjitha, po jo, doktoreshit. Po pra, duhet t'i duhet... Jo, kjo ishte lidhje kryesore dhe se me ndova. Me doli një kisë 10 cm dhe dhe më thënë nuk me linte, po qëja vajzën për shkollë edhe kam gjellë në rrugë. Nuk e cja do të më. Do më në basë skanerit, gjërat, vizita që bërë, kontrole. Po kontrole tani i bërë periodikisht? Po, po. Gjdo tre muaj. Gjdo tre muaj. Si që më rekomendo doktori, unë jam me regull. Pikërisht e kjo moment, doktori, që fa mund të temi? Si vazhdo më pas terapia? Trajtimi... Le temi pacienti quhet i shëruar tërsisht, apo duhet a ketë mëndjen? Jo, problemi kësaj smundje është se trajtimi është shumë kompleks. Po? Me thënë, në këtë smundje futen të gjitha lojet e trajtimeve të mundshme. Është trajtimi targetus, trajtimi me kimioterapi, trajtimi hormonal dhe kimioterapia. Me thënë, janë 4 trajtime kryesore, që se cila, dhe me thënë, dojtë aplikohet në mënyrë të personalizuar. Pra, jo shdo pacient mund trajtojt me receptin, jo shdo pacient mund marri trajtim hormonal. Vajtë organizim? Jo, trajtimi është në varësi të molekulës, të biologjisë molekulare që ka vetë smundja. Po. Unë përshemë si kam bërë këto, thjesht vetëm terapit, se janë të rejtët e këto. Në detim të trajtimit gra nuk ka shumë informacion të themit vërtetën. Mundojmë t'ja shpegojmë se edhe kirurgët dhe me thonë dhe i thonë do shkosht e mjekja onkologet, tani do vazhdosh trajtimin dhe mbyllet me kash. Dhe ne na del pasaj detyrë që të shpegojmë gjithë e curin e trajtimit që vazhdojnë 2 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë, ndjekje, dhe me thonë është një periud gjatë gjithë kohës që jenë në presion në trajtim. Shu që përëndaj them që edhe trajtimi është shumë i vështirë. Me gjitha të përgjithsisht trajtimet janë të rimbursuara. Përse përket risku të rikëthimi të tumorit? Po risku, prognoza, pasa ka shumë, është multifaktoriale. Kryesore është stadis mundis. Po, një grua që le themi, si në rastin e zonës Balla, sa ko duhet jetë në monitorim? Që të mos, apo është gjithmonë? Është, dhe më thënë, kjo që e ndjekja post-trajtimit, ose follow-up i themi, ne? Po, follow-up, për sa ko vazhdojnë? Follow-up i zakonisht, dhe më thënë, vazhdojnë, është të programuar, 2 vitet e para njërë në 3 muaj, vitin e 3, 4, 5, njërë në 6 muaj, dhe në bas 5 vit është njërë në vit.
Po. Kjo është ka protokoll edhe për ndjekjen pasuese. Angela? Jemi, me që jemi drejtë fundit, të follow-up, mund... sigurisht edhe ne psikologët kemi follow-up pas e mbarojmë me klientin apo me pacientin, çfarë do lloj pozicioni që mund të ketë psikologu. Follow-up ndihmon, domethënë ndjekja pas trajtimit e shqipëruar më mirë, bën mirë edhe për pacientin që të di deri në çfarë fazë ka sëmundja, ka ndaluar apo mund të ketë hedhur edhe rënjë për parimin në këtë formë që ta mbajnë në kontroll dhe të mundet dhe ajo të ketë një cilësi jete më të mirë. Kjo është e rëndësishme. Rëndësishme është që ne të kemi kulturën mjekësore për të shkuar deri tek dera. Pastaj se çfarë bëhet me ne mbetet pjesë e bashkëpunimit me stafin mjekësor dhe sigurisht edhe me mbështetjen e psikologut apo të familjarëve që ndihmojnë pacientin në momentin e diagnostikimit. Keni kërkesa ose gra që kërkojnë të asistohen nga ju? Patjetër. Kur më përmendi depresionin, unë doja që të hapesha më gjërë, meqense jemi vetëm në kuadrin e ndërgjegjësimit dhe nuk dua që të degëzoj negativisht. Pjesën e depresionit nuk e përjeton vetëm pacienti, por e përjeton edhe kujdestari, pra familjari apo dikush tjetër që jeton 24 orë me një të smur, sepse Ina e di shumë mirë që duhet dikush tjetër që të kujdeset për ty non-stop. Dhe kjo gjë sigurisht që gjithë stresin dhe gjithë emocionet që përjeton pacienti i thith edhe pala tjetër, pra që është kujdestari. Doktoresh, jemi në fund, apeli i fundit për gratë dhe vajzat, përqeu ajo që thatë duhanin dhe alkoli, kryojnë se ka shumë gratë dhe vajzat se din kujtojnë që... Ideja është, në më të nëzdo... Cigare është vetëm për mushkrit, po ka dhe probleme të tila. Unë kam dëgjuar dhe për zemër në shumë rrezikshme për dorimi i këtyre... Duampirja është një nga faktorët kryesor të sëmundshmërisë në sëmundjen kronike, në mosha madhore. Unë do thoja këtë që në asnjë moment gruaja mos ta humbi atë ndërgjegjësimin, momentin, në çdo moment, në çdo muaj, siç tha dhe Anisa, në çdo moment duhet ta Angela ta ketë vëmendjen tek kjo sëmundje. Në çdo moment të saj. Edhe vetë kontrollin që e ka në dorë. Ajo pastaj është baza e kësaj e uljes së thash sëmundshmërisë dhe të vdekshmërisë. Dhe do ta themi edhe njëherë që sa më shpejt të kapet si kapja diagnoz. Kapja e hershme është shpëtim jete. Domethënë kapja e hershme është e barazvlefshme me uljen e vdekshmërisë. Faleminderit, besoj ky është mesazhi më i mirë. Ina, për ta mbyllur, ke diçka, një mesazh për të thënë, një falënderim, çfarë të duash ose unë ju falenderoj juve për mbështetjen, për përkrahjen. Falenderoj gjithë njerëzit që më dhanë ndihmën që un jam sot këtu. Edhe kjo sëmundje do thjesht forcë kurajo. Me forcë me kurajo arrijet çdo gjë. Falenderoj shumë që je këtu dhe të uroj shëndet dhe jetë sa më të gjatë. Do doja ta mbylla me dy gocat, aty te kamera, ta mbyllni ju natën e mirë dhe miropafshim. Natën e mirë dhe miropafshim. Ky pra ishte emisioni për sot, jemi munduar që të japim diçka në këtë muaj tetorit, në mënyrë që të ndërgjegjësojmë gratë dhe vajzat që të shkojnë te mjeku, sepse siç tha dhe doktoresha, sa më parë ta konstatojnë, shpëtojnë jetën e tyre. Falenderoj gjithë të pranishmit, do të ritakohemi sërish së bashku ditën e mërkurë me një tjetër temë. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirupafshim. Emision u mundësua nga